Përshëndetje gjithve. Unë jam Jusufi, ky Geografi dhe sonte jena rikthyer në live stream tjetër. A po live from DJ Ore? Ja po. Sa fort i ka bua. Jo, ama në të të nësore e po. Jo, përshëndetje, përshëndetje, hello. E qëtar s'ka munon, hiq vifja se e kom qitë të ri. Urime, pas ke qitë internetin e ri. Kujt? Isha Allah mos kime pas problem, zdi njoni ta komentovi që aty e kom qitë internetin e ri. Isha Allah ta s'kome pas ta mo problem, me. Ku jeni për bella gjitë dvej autit, që e përshlirim, që u këthuj me boj luft. Do më thonë, une u këtheva pak me arët, se prom shku më në shpije sa du këtheva. Prom ka shku në shpije sa du këtheva, din moti sukon të gafi. Po. Vec prom sukon, parat prom më ukon. O gafa e mirë, 300 like për 2 minuta. Futja lonq. Kuku, veç 300 like-a, sa duhet sa like-a, kështu duhet mi po? Sa like-a, hajde ta shohim sa like-a i bojna kur thot gafi me bo like. 3, 2, 1, 0, boni like! Like! Opa, like! Mos pi skat? Hello, përshëndetje. Pra mas lujke Jusufi gëto, jo mos ka Jusufi në shpit vetë u kon. Ska pas ku me lujt. A ki lujt i gëto? Ja, 521 like e në bo. E pse be në ore për live streamin unë të komentu të smakthej që përgjigjen. Tu lujta? Vëtë një jarmë ki më ki këthi përgjigjen. Ja, se di se t'kom pa, Allah Jusuf. Qarë? Nuk t'kom pa. A duhet me a bo 200 like grafit. 200 like e në bo moti. Ta është do t'mi bo 1000 like-a. Djema, 1300 persona e në duke në shikuar unë e startova lojen. Tash po hina me shik, do më thonë, ka startoj në pjesën e tret, live streamin, në lojën, oh wait, oh! Jusufi ka me në thuj kariken. 1300 e të këshyrë, e di, 1400 e në bodi ta, shpesho. Po, pritni se jom të hinjoj. Do më thonë, e startova lojën, play online, invite Jusufi. Ta shë bëj invite aty, Jusufi II. A je pre normal, ej. E, a jeni pre normal? Jo, si na normal, e na pre normal. Apo te meritëm e kiqe? Po. Kur kënojnë ata pintat? Po. Ej. Lorte në kej full. Gjerman një Jusuf në loj. Lift off. Qe ku kena me qëtu Jusuf. Hajde. A je preke accept? Jep. Preke accept. Qo se prekish accept, preke accept. Pej. Gafi urime të lindje në kumpa sot, ama halo e ki. Halo s'ka kalu 12 qi. Urime dit lindjen, lori kisholle i bëjsh edhe plot tjera t'lum të ro. Udoj, qukën e unlimited. Unlimited, nëse me thonë unlimited, Jusufi, unlimited. Unlimited. U bërë 1000 like, a një që përshet. Njoni vëthet 1 milion, që ka shdo t'mja bo Gafit edhe Jusufit, like, për like. 1 milion a 1 bilion. 1 milion e ka shkujt Jusuf. 1 bilion. A e gotë Jusuf? 3, 2, 1. 3, 2, 1, dilani. Dil bonu Vincenti. Unë jam Leo Caruso. Caruso. Urime Gafi my food. Jo më se kom dit lindjen. E ka i gjo dit lindjen. Ja si montanja. O se ka unë dit lindjen. O bella ciao, bella ciao, bella ciao. Pordat si vogët. Ku je o pordat si vogët? Urime dit lindjen, what? Ku je o pordat si vogët? O pordat. A e gotë Jusuf? 3, mas pori, po thot duhet me hek, do me thon në benzina. E qka look book, shajnë janë? Turn off, e kena nal. Se s'po bon, Jusuf duhesh, nalu, ta këqyri ka është ajo. Ha, qëtu duhet mu nal? Nal e qatë Jusuf, nal e benzinën. Ta shu në shkoj ta heki këto, se u mush. Open hangar doors, duhet mi qelë dyrt. Veç pak, open. You like my... Prit veç pak. Hangar doors, shka u kon hangari bre? Ha? Hangar. Hangar? Po, shka ki, a hype o Jusuf. A, jo mërë duna me hype, prit. Shkojmë djemë për 23.000 like-a. Po, shka për dhëtë, shkojmë për 23.000 like-a. A je mërë normal. A jeni mërë normal. O Jusuf, qërë për ta qëtë get em logbookin, prit. Hes shko mërë e logbookin, o Jusuf. O, e ko mërë. Se ki mërë, qërë alo për ta qëtë. Që tu duhet më konë diku? Bona humor. Play arcade. Duhet mi adhon gajnë. E, jepja atina. E, qashtë. Se dita. Open hangar doors. Po lyp mi aqel dyrt. Hangari mare qa atje duhet Jusuf.
Hangari që ajo, dyrët e garajdës. E unë e shka dojsh anë të thënë? Prit po vidë, unë e vetë një mujë, Jusuf. A, vetë për qelka. Kine mujë. Bravo, Jusuf. Prit unë e ta qelike tjetërën. Let's go. Dyrët e mdoje, o, po, po, qëtash e asiva. Se me ledzu e ledzova, ama trunin se për dora. Hajt, Jusuf. E goti me bojtë të rrimin matë madhin bot edhe mulqu me parashutën në Meksik, Jusuf. Meksik? Meksik dhe kena mulqu me parashuta. A e kena zgjellë lakshtrimin e kalium me, do më thonë, pjesën tonë e mulqu me parashut. E pëse bë me parashut pa se, ma këtë aktive po më dohët. Ajo tjetra qëfar e me? Ajo tjetra u konë me bolen diku, me... A, me aeroplan. Po, me bolen, munal diku. Po. E ze peline. Nasi montanja. O bella ciao, bella ciao. Hajde, Jusuf, e gati. Mulë shu diku. Lalle ka po dhe rëdi e magarina. Shoki, more. Nervous? O doj. A e nervoz, po thot, Jusuf. Jusuf, a e nervoz? Jo, ti? Pak. Just enough to keep me focused, you know? Veç po mjafton mu kon i fokusum. 735 like-a, 700... Ja, ja, pa u bënimi like atjem, kur gjo kjo puna? Mobe? Sot sa, apenojnë live stream, se 7 ure, ba. Po, 7 minuta u bo, pa apenojnë live stream, aje natën e mirë. Aje natën e mirë. Për të shumë tak shurishka pa thot. I shumë mirë. Pa thot, shkryja një letër asaj. Qfar? Luke, I don't mean to interfere, but I had a similar situation with Linda. Oh, Linda ku ka gruja jem, Jusuf. Linda e pas ka emrin. Linda gruja jem? Jo, gruja jem o Linda. Gruja jem zdi që ka. Gruja jem është Linda. Oh, jo. E jem ja është. Ku po e jotja? O ti. E jem ja është Linda. Po ku për shkun që është e jotja? You know, anyway. Ky ka my wife Linda o budoll. Leo tha my wife Linda. Do me ani ti do me thone pos ke gruen tem grue pos ke diuna. Ani dhe ma mirë dy groj pas na. Edhe gruen tem edhe gruen. One ta ku mora ato. Edhe mija pas vjet ta ku mora. Congrats on the baby. I'm really happy for you. Thank you. Yeah. Linda Morina. Linda Morina. Linda... Nje fi Linda Morina ka për në gjo. Linda është e gafet tërë. Hajde co, aje goti me ro me parashut. Ja. Që e ku po vina në Meksiko. O, jash, dikon, jash bot. We're approaching the drop point. Hajde, aje goti, Jusuf. Ku tash me parashuta, unë zdi me parashutu së bilqu. O, ku shumë e si par? Zdi. Ti. Ti. Ja, ti. Unë zdi. Unë zdi. Kuku. I kena dhe orën këtu për mas. This one. Okej, okay. Jusuf, bonu gati, Jusuf! 3, 3, 2, 1... O, të dytë me njerë kera me këtësim do këtë. O, në urem! Oh my god! Hajde, Jusuf, këtë! I can do this, okej, okay. Drive to landing spot. Oh my god! Sa fort ko ka Jusuf? Preke W, preke W. W e fem? Qyre ku pas këm e bo land e, what the fuck? O, ishu që është është. Pull parashut. Pull parashut. Aaaa! U kun duhet me qel, u vanova. O, Jusuf! Hajde pështom, më Jusuf! Es pështom. Smoj! Es të unë, ec! Save Leo. Se më nësë të shohë, oh, I'm dying! Oh my god, o Jusuf! Dhe të më nësë me urdhë unë e ma shpejt, pështo? Se më nësë të qela parashutur unë e të prit, kishe me shdrup si me po menoj si në Fortnite. Me shdrup, hajdo në tokë të anime që. Aj se më pështove, Jusuf, më pështove. Ja, nuk i ra. Oh, rash. Ma e në qele parashutur. 1, 2, come on, go! O Jusuf, duesht më ardhë me më pështu, rria fër me, o Jusuf. O fër të e? Rria fër me, apë nish. Daj të la... Rria fër me, Jusuf. Qa fër të e, jam të nërë. Rria fër me, se s'po di unë me para shuta, pëshe? Oh. A jetu në po ku jam? Qa mërë në për masë në pjesë. Prit ta qeli.
Ha, vend koga ćeš tu. Jusuf, već jeste une, Jusuf, špej. Ko je, o, ti unan. E, upa, kraj kontroler. E, Jusuf, te une, o, Jusuf. Čatuj, jeste ti da pak, da pak. Da pak. Uvara! E, sad da pak, da pak. E! Kapam. Bra, mpsove. Učiš i rako! Če, ulču pa čuta. Što mi Jusuf? Kompšu. Len to, let and landing spot. Bila ja koga. Oči na vodu učiške. A čekaj, podi me para što ne spodi se. E zove, prega W, čko ti je te pika? Sa Ford X, te mouse pak kao na majt? Wow. Tira DMX igao ćeš koka? Oh my god. Ti ćeš u kick-off. Je ne put. Ja tu put. Šo da hrano? Miro, djem, što? Ma se prek W, Jusuf, ma se prek W. Sa? Ma se prek W se kjera me roma herë. Sëm të e bëgaj. Veç dëjen preke, dë. Dëjen. Ha, mirë, pështu. Pështu. Kërcone. A, qëta këtër zonë? Ja. Kërca ka tomë? Ha, pështu. Gafi, që shtë komë? Harush, mirë bërë lakron, ty që shtë komë. That was the last time I listened to your fucking ideas. Take it easy. You're still alive, aren't you? I'm just saying, I always... Take it easy. No, you didn't. Let's get going. Pusoni, pusoni. Hajde, Jusuf, povazhdojmë jena në mal në Meksikë. Mal në Meksikës. E kena armën. E qështë e me qëtë armën? Po shkëm të harve, Jusuf, me lup diamantin. Mu akmer. Mundu ishtë asë më gje harve, ja? Ty jo, mu më gje veç. Hajde, Jusuf, ti e naltu në poshtë. Mosu habit. Hajde, ec, hyp nalt. Bashkëpunime non-stop, djem, bashkëpunime non-stop. Dy shok të ngusht, come on. Gafja për të bon BMW-ja, BMW-ja këtu së mvyret, valoj, se me gjithë që. Ha! Harve, Jusuf, këtat me kësi këta janë këqi, Jusuf. Shumë mafioshat të mbojën, valla. A po shka popin? Qo popin? Se posh. Qyshbe? Valla se posh. A si të borë t'i shka? Kokaina? Një që përqin? Qy, po më ishim edhe me gjujta, Jusuf. Prit, më zgaboj, jo. Jo, Jusuf, es njerë të muno mi eliminua, ashtu. Prit, Jusuf, më s'ti gjujmë. Miko, përfytja? Po dhe përfyti. Jo, ashtu, duhet mi gjujt. Hete, mujna. Ka dole vesh po të qe. Ka ma po! Jo, es dilt taj t'kaj tjetëri ti. Dilt taj tjetëri. Ka una majt qashtu. Afroju, ka dole. A përshe, se si kopi mirëse. Prit tashu në këto e eliminoj. Jusuf ka me t'po, Jusuf. A, Jusuf, bre, t'ka po. T'ka po. Prva? Po, valla. Bravo, hajtë se s'po t'duga. O, që këtë jetë! Po mëjshim edhe me luftu, Jusuf. Ha? Po mëjshim edhe me luftu, s'ko problem. Hajde, ka janë tjertë, Jusuf, hajde nalë. Kuja arvi, me t'apri, me t'bosë nalë. Që, erdëm, valoj. Erdëm, Jusuf, hajde, hesni mo. Po mëjshim, Jusuf, edhe kështu, pa i eliminu me kadale. Po mëjshim edhe me bo zhurmë, s'o problem. Kafe. O, me snipe! Ta është na snipe nuk ken, ha? Just stay low. Jusuf, duhet qështu low. Do të duhet mullë qështu cuc. Cuc duhet mullë për me shku. Shola vesh s'po na rock. Ta është këtu me njerë. Po di shme përte. Jo, Jusuf, jo, hec me space. Prega space këtë isha nej. Ha, qashtu. Hajde, Jusuf, in këtu mrena. Qashtu du të me pos. Qa mërë edhe këtu mrena po nga gjuni.
Ha, e gjeta një rrugë. E gjeta një rrugë, Jusuf. Mund me na shpurë. Hajde, jo, s'munët. Vetëm shtriu, që shtu s'munët me na pa. Jusuf, fjet e kimetve po miro, ka. A përse që shpërna shenë? Kuku! Ta është që shkëna mja bo? O, ti qëllë mja! Hajde ka shkallë, hajde ka shkallë, ka shkallë, ka shkallë. Zbon, Jusuf, s'kena që shërogim se shumë ljargo. Ti shim kohën edhe na me snajt në dryshe i shkon. Ka daj. A jetë uar? Po. Qa qëtu o? Qëtu o? O, më kam i mësë shkon. Hajtë se e myta. Kup! Ah, mare idiot. Ta është do të me... E, ta është Jusuf, hajte. A sniper rifle, e mura sniper. A mura? Prit tash. O, o të që, o që që... Prit se jam të i mytu, në Jusuf. E që shmorë ka ti? Ka une? Po. S'ki nevoj ka une marë, ti duesht arej me shku, une me ta qelë rrugën pi njerëzve. A e të një? Jo. Dil mërë ka rruga qanej, dil më stanin? A qanej? Shko qanej, shko, shko. Shko qanej, une i këqyri njerëz, nimoj ty. Po. Qapshe. Ta myta njo. Edhe tjetrin. Qashtu, qashtu, qashtu. Edhe tjetërin ta myta. Ashtë të lamë. Edhe tjetërin rrugën qele ki, Jusuf, hajte. Qërë ku pëtë tëtë, që ku pëtë tëtë me shku që atje e shko. Oh. Ku jonë bre? Ha që, e myta njo. Edhe tjetërin. Hajte ato ti duesh me myti, Jusuf. Se? Se s'pesho une. Bra. E myta. Oh, alo. Bra, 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 hajte stanin, mos të gutë. Hajtë qëto duesh ti me mi, Jusuf. Qëtu kam shef një, Jusuf. Qëtu e ki një, Jusuf. Hajde, myte. Më t'ja kry! Hajtë se ja futa. Hajde, Jusuf. E tash? Qër ka bët thot? Jo, ane, jo, ane. Shko, ka shkollë, qo, ka shkollë, të nalë. Qa, ane? Tash? Qa derën, a e ki qëtu? Jo, shko drejt, shko. O! Jusuf, më shefu. Bra. Hajde, hajde, shko, shko ani, që ani. Kat, kat vin, e, që u kry. Ta shumë në povi, pritëm. I mytëm krejt, Jusuf. Ku, shumë lovë janë. Shumë lovë janë, ku pe qo ish? Në ka në rokë flësh. E, zma mësë raj. Rancan. E, a mu i mi jam orë orënd? Tash ja. Do ishte me qëllë këtë dhe. Sna vjë në nërë, që unë e ta qëllë, tash prit. A, jo. Alo? A, që mërë në shkollë këllë këllë? Ti mërë do ishte më ardhë. Sko me që ti qëllë të shkollë. Hello, Ultrasi, hello, hello. Gafi shumë faleminderit si hine Avai Oat. Faleminderit dhe ti që ke hime në po mu. Hello! Hajde, Sof, qëllë të dhe. E. Shtype mërë e. Mërë shtype non stop e. Kur të da ty me prej ton kohën e, veç e e prej kish. Do me thonë ton kohën e shtypish, e. A ka ole njerëza? A ti gjujte. Miro, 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 hajte. Easy është. Marihuana. Shaki mërë. A, pas ka dhe një muzikë si palidhe. Qime Farën, së di që? A, Farën ka qita? Palidhe ku ka. Jo, mre, se ka qita ta. Para dy muja, para zisa. Ajde, se kom gu. Marihuana. Wait, wait. Oh my god, a kisë më një? Jo, a ty ju kon snajpe, s'ku mujtë me marë. Prit ta, Jusuf, ka dole. Ka dole, ka dole, më së gjuj, më së gjuj një. Më së gjujtë më në më afru pak. Se me po me po zhurë, Jusuf. Pre, më të... Miro, ka dole. Ka dole, Jusuf, shefu, shefu se po të qojnë, e, more. Oh, shit. Prit, Jusuf. Prit. Qyre ti e po të vjen jo, në ka unë e djatë. Më nëjë që atina mi më shumë e kalash. Prit. Tash. Tash. Shoj, more. Bra, shefu. E me shua për do të një më shua?
Me mouse dhe? Bravo, ka dalje. Uuu, kanë të mpo qaj. Ka dalje, ka dalje, ka dalje. Rri që është u shtri. A ti gjojnë, bë? Gjoj. Bravo, Jusuf. Që e dhe dy i kena? Doj të napin, doj dhe dhe dhe. Ku po ikish, ha? Ku e tu ik? Bravo. A mite? Po. Hajde ta qëtu. Ku, ku, erdhëm. Ku e bë? Qe qëtu nalë, po thotë të Jusuf. Prap me i ka të bërdhëm. Jo mëre, fillim jena këtu. Pse këtu nga pruni? Pas mëre këtu. Mu që atu i ma që ti pikën, Jusuf, ku po ti? Hajde që këni, hajde që këni. Marihuana. Bo bre mëse këna që të kongë mo. Marihuana. Ki bo muzik për motar Mustafa. Are që këni na? Së di shumë kërë që të pokalëzën e pika, di shka ka du të më shku. Qe be që këni na? Qe he? Uo! Familje. Let's go through the gate, hurry up. Mirja bone. Dhe këtu të akrit. Hajt, Jusuf. Oh! Oh my god! Oh, jënë të jëmë shëllë dherë, Jusuf. Ku, ku? Shkoj, disha e qkuj i fundit oj Jusuf. Bra. E kanë mshel derën, tash do të natë me shku me siguri. Në që bërë qërë? Hajde se s'kanë ku na iki këta neve. Over here, Benson. Ho, hajde për duka me shtu kjerin. Ho, pse mëre? Për me na qërë, të bërë të bërë të bërë të bërë të bërë të brute force always a winner. Rus, bëndë dhe shtëpina. Veç pak, veç pak, më sukut. Do këtë sot qëtu. Ha? U, po më ishi me ndru. A do me ndru? Shpo di? U, hajt për marrë. Shka po marrësh? Për marrë, një që si snipe. Shotgana? Si snipe. A di shme lujt me snipe që? So snipe kë? Si shotgun. They have a lock here, and I have a gun. Uuuu, sa e fort! O doj, që sa fort? Aaa, po. Ku duhet mërë me shku? A më zdoj që tu me ikna? 100% ndërsta. Hajt të androj edhe une e armën, ndërsta duna me ndru pa tjetër. Mërë, që ta du, u duf... Jo. Po s'po bon ato me thjoj, Jusuf. Pita... Aaa, okej. Shmura shotgunën, Jusuf. Okej. Shotgun mura, uuuu, pas na mja qokryt dikujna. Hajt, Jusuf. Prit, një, dy, tre. O, në, në, një, dy, tre. Qaj. A, qeky, qeky. A, tash ta kum kaldu qefin. A, dhe vishte me shle. Tash t'i salomën në gojnë. Hajde, Jusuf. O, jënë të gjupë pjuma. Pa lidhe po gjunë, Jusuf. Po në shojnë ata. Po në shojnë, Jusuf. Ej, breja tishtë. Duhet, po. Hec, hec! Hec, më shëfut diku, më shëfut që atje! Oh, shit! Gjujti, gjuj, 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 prit! Kur të thome gjuj, gjuj! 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 Jusuf, kur të thome, kur... Kur e... Dilt aty kur të thome, kur e gjuj, në këto ti dush me karsit, a u kry! Një! Qëtë e zumi, qëtë e zumi, një, dy, tre. Mëshoj, mëshoj mëre, o, bombës, qaja. Eh, mira. Eh, qëtash. A dikën? Jo, halo, jo. Ka nikë. E ka ikën qka qpik. E, po qështu ikën, ej, hajde, snimom këtu. E, snimom. Bra. Mëshikën bet, o, që këtu që i kam vrota dytë. Qik, va, po, që këj veni jo më dopët.
Po valla çıkıyor, çi vrojtë në ata shejkat. Unë e shotgun ka me. Oh fuck. Oh shit. Dekin ja. Yusuf, veç ka dalë Yusuf. Oh fuck. Ku jam rë? Ja ku më qu krytë në hava. Shumë i fort shotgun, ja. Seriously, shotgun jo e te për arë me fort. Qit ma kryt! Oh. Nice. Ku jam rë? Hajt ku më shdry poshtën e këtu. A, që? E ku më kalu bazenit. Te bazenit këtu. Shpikër sa të kryta. Si kungëll. Hajde këtu duhet me qenë. Hajde këtu. Një, prit. A, tash. Mëshoj e, mëshoj e. Shra. Gu. O, o. Ku shtaj? Qeko, qeko. Me granat launcher, Yusuf. O, Yusuf, a e gati. O, FPS drop po ka. Jo, jo. O, zot, qëfar të rokni, ej. You motherfucker! Oh! You can't shoot me! BAM! O, Yusuf, ku me tek, Yusuf? O, s'po m'shefat, o, s'po m'shefat, valla! O, s'po m'shefat, mërë onën tjetër? O, m'shefu mërë, m'shefu mërë! O! O! Yusuf, help! Deka! Pse s'po gjujsh mërë? Shka urdu? Shka rëzova mërë? Së mikrofonet. Po rri po, shkotoj, më zgapo me shko atje. Po ti pësë më shtove? Unë e dure me shotgun mi rok, pa tjetër. Se s'ko më armë pisë largit. Ok, hajde tash bashkë. Unë e kur shkoj edhe ti. Vesh ti shko ka ona djatë, unë e ka ona majtë. Jo të dytë me një venë. Tajtër i bërë, gjitu ka shkallë, gjitu. Ka dalë. O, Yusuf! Ha, bra! E në zunën, pasha zofin. O, qysh mërë dyve në roki? O, kamena! Kamena qunë hava dyve, budolla. Ha, e mytëm, valoj. Ha, e plagosëm. Tash kamena ikë si qenë. Po zbash si qenë, po ecë. Si pitbull. O, Vincent, ki me shku ti për ufla, vëtëm merë frëmë këshyre pak dedën. O... Don't even think about it. Slide it over. U dorëzum doka. Alright. Zbesoj që e mysim këto, Yusuf. Nalu. A. Apo shkoj me idejën të ema, me idejën tonë? Me tonën. Okej. Një mi lojka e në bënë e 100%. Sigurin. Do shta sot kryet ju e 100%. Si dhjet, 8 orë kanë thonë tash. 6 orë, i pa dhe. Yusufi më i forti. Sara! Sara! Sara, uala hami! Take it easy, you got me! Take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! You piece of shit! Okay, look.
Nimi'nin içinde. Po të dhune i kumbesu, Yusuf. Pse ma ki bëtë një të. O, pasak diamondi është i jëti. Move it. Alright. Kur gja që është kërit në allo është tash. Gjina. Qfar gjina, be? Po pima sa kërit në njerë. Kuj, a ki bësh ka ka bo? Që kuj? Që të është këtë në nëzërë në jalë tja, nëjse? A, diamondë, ne që kam e në nëzërë. Po diamondë, po se po, po mos po po në e kurte, nëjse. Qalë tja, a thash? Diamondë në mërë. Që? Qalë tja në të shkura me. Tash tu... Qërë? Ha, a thash? A thash që kam e bot diqka? Që? Yusuf, duhesh me më pështu. Yusuf, duhesh me mytë. Une prit une pi largona, o, dhe ti dush me rock. Prit. Hajde Yusuf. Hajde Yusuf. Që te zoomin mërë të kryte atina. Aj. Prit. Tash. Po gjun! Po gjun pa shak... A myti! Pa shakuronis po gjun, valla. Shut out, Gavi, please, argen gini. Bani pa dhe të ratë, dhe në të që të bu shut out. Prit! Yusuf! Kape roke! Po s'pe rok, po sholloj! Po ti ku po gjujsh, ti po gjujsh në... Shut out, Gafi, please! Gjujsh në kry mi a gjujt, në kry! A në kry! Po! Ka dalje, më sugut, më sugut! Më sugut, më sugut! Më sugut! Kur del aty, kur të heket x i qatare im shojsh! Va, u e kikësit? Ua, mërë, o, s'me qënë! A shakuronën të të gjujtë, va. Shumë, ku ku shumë nuk, ja pasha lojnë. Ua, të dorë! Hec Yusuf! O te pika të vëtë mishku, që pikën? Pikën për ta qënë! Push, qëre, push! Njëgë, s'ky një me akër. Prit veç pak. Mos gjuj Yusuf, mos gjuj. Mshoj gjomit, mshoj gjomit! Ha, bra. Bra, bra. Bra. Gafi bom edhe në Fortnite e kam high school one manager. It's basic, fajnë lënë për dhe të lojtë pëj poli. Ti mu kafin, ti mu kafin! Ku? Ti, o, mut! A, e sa ka tu, Yusuf. Majvon! Shkoj. Pse me po ma nervëzdoni Yusufin? Su kun duhet ti Yusuf me myta shtu, kun duhet e gjomi me shku. A vje që si ka pas fajt Yusuf, jo ga fur nupi. Po po e pash. Ti. Më fajnë Yusuf dhe se menojshat që ti duhesh me myt. Po vinë plot njerës. E mytëm, shkoj Vincentit, diamo, ato. Aj, shë pa temin përqaj? Vin, jo. Jaro, ajne. Ha, me motora, Yusuf. O, unë e këmë ingo, pa. Jo, jo, të dytë. Dole se s'kera, o! Ikëm, valoj, a, për në njegin, Yusuf. Aj, se na me motora, jupim gjatë ka. Par gjuë, po, funë në ta. Yusuf, ta shki kujdese. Njoni me dek të dytë. Harvey, e mytëm Harvey. Harvey. Just keep going. Oh, Yusuf. Yusuf, ti e nalt, Masaro. Oh, familje. O, së pa të rejdoj. Singëto, Yusuf, singëto. Po në shofer se, ati shka të bëj. Më të rabome dek asë njerë. Bravo, Yusuf, hetë, ses t'je për para. O, familjen me kroza, o, për në gjujnë. Për në gjujnë, mërë... Qa ne i shkoj, Yusuf? Ti, a ne, unë e këne. Oh my god, që ku dulli për para. Qësh mërë të në ta pluma, ku pi mërë i këta? Në rëmë një më njerë, reload. O, Yusuf, ju të dytë për një ven. O, ti, a ne, o, Yusuf, unë e këne. Që ka unë e povjek astravesin? E, qa shtu? Ilan do të atë. Se po më bëhet kuq mu? Edhe mu? Jo, veç mu të mu bëhet. Oooo, ej! Sponolim të ma. O, familje. Oooo! Po ka përshpa të ekesh? Oja, kujta.
Mos pa mëgjull ty. Jusuf, mos ga po. Po, bas me e jon. Që vre more, që shpo bim ta me kjera që shtu? Kale më shkel. Oh, fuck. Oh. Oh, na fuck li, ja. O, Jusuf, ki me dek, Jusuf. Ha, ta shtu tu kanë flu. Jusuf. Shkoj, Jusufi. Ha, jo. Oh. Oh. Çfar aksioni o zot? Boom! Ta majmuna dhe. Prisha me harpi me. Et mora mos fol shumë. Ik. Oh! Oh! A jena në gjungël këtu? Oh, ku ku? Oh, nari unë një mërë e mo me këta pluma. Ja, s'jo normal e, që përna gjujnë? O, blokova! A, hina në loq, hina, ja kajtë atë në. E, du po muka ja? O, Jusuf, edhe ti pas kejnë nuja? Po, ha, unë lojë, unë lojë. Kjen ardhë ka du pojtë? Jënë dalu. A, që bërë? S'përna gjujnë mo. Që, a, përna gjujnë. O, me bomba! Me bomba për gjujnë. Mina, mina ka! Me tank, Jusuf, për gjujnë. Me tank, far tanki, far mina mor me tank. Me granat lanqera, po gjuna, ku me ti t'me qka? Dhe. Ooo! Po rikti! Moj su, vec marrë më su dorëzo! O, kastra vec! Shmej! Shkoj, Jusufi! Shume... Se po dorëzo është, be Jusuf, qka shpejt? Shume... Hec, hec, hec! Këfilu! Bash! Ti a ne, unë e këne. Gjatë më shku, më sade me mu. Ti shkon djatën e në majtë. Okej. A përshet do të mundo. Se me shku bashkë këtë përna vinë për masë. E, që mëra? Ufa, Miljan. Qështë përna gjujnë mërë qështu me bomba? Po. Oh, e. Oh, Jusuf. O, nuk ka shpejtësi, ma! Cet, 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 veç ma e double you. E, cet, cet, Jusuf. Mos të tut. Ej, mus jo normal sa po m'gjujnë, a. O! Shto, bashkë, ha, unë alën. Qeme, vinigan po gjuj kanë. Po thë... O, ku met. Kape, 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 kape. Kape, o, Jusuf, do shmarë dhe m'shtu, o, Jusuf. E, cet, cet. A, duna me ibt e ti, të ti duna me ibt motor. Qa shtu Jusuf? Bravo, hec! O, ky ju shofer, o, Jusuf i shofer. O, fuck. Pas na me ek. Një vasi, ku të më. Ik Jusuf. A, bravo, shkoj. Oooo! Oooo! Aeroplane! Hec, hec, du t'bim në aeroplana! Hec të aeroplani shko! Qa t'u t'u shme afro aeroplani t'su? Hec, Jusuf, hec edhe pak! Prita shumë e dure me ju! Hec që ashtu, afroj, afroj, afroj! Ceva one! Hajde t'asht ti t'asht e kapi dorën e t'u ndoshta! Hajde, bra! Ama dorën! Space! Bra, shto, qatë. Qaja. I kam prej, kafe. Shkoj Meksikës. Meksikës. That was close. You okay? Yeah, I'm fine. I kam prej burgi. Gigi! Shku me pam gruen e Jusufi që ka lin, erdhe Meksiko, murëm hakmarje, hypëm në aeroplan tash prap, tash kur kthej e ma petëm burg. Gigi. You're not gonna hear me say this often, but thanks. Ja, kojtë në nërë. Hajde ma, klikoni like. Klikoni like për marveshën e Gafit edhe Jusufit. I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. 500 pluma në trupa. 500 pluma në trupa e më fajn, ama bash. Tona ta pluma, parë për 500, nimi. Edhe për thëtë unë jo mirë, kaj e lorën. Sa bomba, sa seni edhe apet për folgjen. Unë e më goni që a shurdovë, s'kisha njëse. Dëboftë mirë flakronë. Tash më shkojnë me hongër një suflaqe në Amerikë.
Kemi suflace, palace. Kemi suflace, ce ai suflu pe ăla suflace? N-ai suflu hoia din suflace pe mine. Hai, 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 pașa lungi, hai, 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 How are we doing? We should be landing. Okay. Shut up. Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. I'm fine. Leo, what? Wake up. Yeah. We there yet? Yeah. Я тоже дрыпнулся. Камор, о, полиция, камор на аэропорт. Два лога мне назад. Кад мне назад, полиция. Че дальше? Будем полиция. Ты же кого-то не дал, что? Вот я во фильм с начесим, я кщур. Ха! Oh, poliția, vala! Pașa cu rolul ne conduce la noi! Păi, dite! Pașa cu rolul ne compă! Oh! Dar era meic! Dut meic în jură! Școu bomără? A dut meica? Pă! Era meic! E ca fel pilot, ia! Pă, vala, ce-a chiar ura poliția! Ah! Bă, n-ați să fule. Zov, durtnal, Zov. În curs că n-a... Zov, durtnal. Durtnal, dorzoiul. Ce? Everybody stand down. Everybody stand down. Ce ești crezi pe dragon? Iusuf Trattori. Pse mă Iusuf Trattori și acabă Iusufii? Jusuf, ftyrë në pisit e ki. Sëndër i për bebi, sëndër i për bebi, se ti e ma bebi. Qe, muri daj diamantin muti. A ti për veti apet. Oh! Vincent. Oh! What? I'm sorry, Leo. Oh! What? I don't wanna do it. Eu mă-n jum, no? Please? What? Eu sunt pe polis tangul. Să dași pe mații la pet cât filme? Ala mă? Tu ai gândit la pony, iar? Po. Mësë është prapë? Jo, prit një, takë qyri. Me siguri i kanë përcelë këta. Policia i ka përcelë këta, 1.000.000%. Ose ti, Jusuf, në ki përcelë. Qa, përshet, ishka në ndalë. Ooooooo, Blaze! Fox Blaze, falimderit për 2 dolarë njeri. O, do e kushe që kështë... E, edhe i cbesin, e falimderojmë shumë për 10 dolarë që i ka bo donate për Paulit. Qa, Jusuf, përna përgjonë, policia. Në pas ka përgju mu. So there, count it. Qa unë e më shkini që më përqen? Qa ku jeti, ha? Ha? Ajo më nërë... Po, unë. Po, po, qa ju sufi. I'm not trusting nobody, my friend. Këta do më thënë, kanë thënë, në bu nuk ishë më në tija, hajnë. Prit, ta këshu e një shka po thënë. Hey, though. What do you think? It's heavier than I thought. But the diamond pas ka imburgej, ku, ku. Ti e vlovi horve, abonen? Ha? Vlovi horve e. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shots fired! Shots fired! Go, go, go! Secure the area! Move in! Ah!
Vlavivet Coca-Con! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Oh, Fex Blazy, faleminderit edhe për 5 dollar, njeri. Të o zemrë, ne, shumë faleminderit. 5 dollar i ka qytë. Vlavivet Coca-Con që ja pas kanë myt. Hey, listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Oh, shumë problem, kokëm na, Yusuf. Where's Harvey? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Shafa, wasn't really deaf? Well, you think you're funny, don't you? Jo, unë s'jom vrasës djem, unë se kom myt vlovin e këti, Yusufit. Jo, mara si se kemi qaj Harvey, ka myt na Harvey e mytëm tash. You that stupid. Kime luftu... Mos ta tregoni, be! It's all gonna rain down on you hard. You got it? Fati, pasar! Oh, Fati! Fati! Ose menagjeri, i cili o shok i gafit, i ka donatu 5 euro gjys, edhe veç një pike ka shkryt! To zemrën, Fati! I love you! James, if you want Harvey and the Black Orlov... Box fight ki me po me Yusufin tash! Kena me duftu në shta! Oh, just put me in a cell, check it, plan pas ka boj. Better sit this one out. Plan pas ka boj. Gary was my brother. Bash. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. Do a thënë këtë plan, koka. Yusuf! You're under arrest, Leo. Unë jam... I arrestum. It's over. Oh! Nobody move! Nobody move! Fucking kill him! I've unet e mys Yusufin! Where? Ha, duna me ju për nker. Ikni. Ikni pju thëmë se pasha Allah i kryt jash përthej! Ja qoj kryt në Havaj ja qoj! Preke gë Yusuf! Take it easy, Leo! Take it easy? Vaj take it easy! Traktar! Yusuf traktari! Ikni pju meje se ju shkatroj! Valoj kryt në Havaj ja qoj! Ikni! You don't have to do this! You're gonna pay for this! Ajde, ju për nker Yusuf! Vozit e kjerin ti, unë e përmas ku mirë. Qashtu. Ha, jo. Unë e pasme me vozit. Qashtu. Nice. Ti mu, bëtha jo të e vogël mu me më arrestu. Po, e mërtet, valo. Are you serious? A e ti seriosisht? A e ki seriosisht ti? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Shilegojnë edhe asë një zonë mësme tani, anive. Iq asë një zonë. Stop the car and let's talk this through. Iq me ti me mu me folja s'ki shonë ta. The right thing, huh? The only right thing here is me pointing the gun. Seni ma i drejt që duhet me bosht, mi a që t'ju zuhit, alë t'jen kuja mi a shpërthi trut. I'm really sorry for everything. Please stop the car. Sorry? Yusuf, pa të jetë unë bo, të kërku falje për me. Ha, pa të abonë mi. Ki koke mi, Yusuf. Oh! Oh! Oh, Yusuf! Eke po të tonë të... Uaj, ka, vala, e, prit! Aha, i ka dalë piloje, Yusufit. Rasa të natur kres, që tash, tash. Që tash fat një afu si krye në gjujt pikatit 2 traktarin. Ramë në nuj, ramë. Oh! Dit, duhet me thuj Gjomi një tërf. Gjomi nuk thejet nuj, more. Ska shanta, duhet me gjithë nej sen, qëtu Yusuf. U thy! What? Ja, qëto, ishte pas kanë bo real, djem. Gjomi nuk thejet nuj, more. Me dor me thuj, ska shanta. Oh, oh. Ha, në nje, hypa, valoj. Yusuf, ndoko duhesh marrë dhe ti në nje. Look, you poly chump! I can't let you get away! You're a dead man, Vincent! Oh, fuck! E hupa më dobut, ha, jo! Bra! Shkova unë i zonë, papa! Qyre kjo? Come on! Hurry up! He's getting away! Come on! Come on! Oh my god! Brake... Reverse, ha? Aim for the engine! We need a light! Okay.
O Yusuf ti je budala masum, čuj more mu. A je naš oka jo. O Yusuf. Omor masum, čuj si šok jena. O Yusuf, o budol. Most more se šok jena. O kastravec. Čure moram ćeš pomoć džun. O Yusuf, momore. Oh my god. E, more kastrave, spod dvije. Spod dvije, džuna pak me mitmu. Farik. Se moraš pomljoš mora ti sa ljuftu neke napo baš, ke nekon tu tek baš. Vlovi odmah vlovin. On ne sta kum vro vlovin, no budol, čaj i taka myt, harve i taka myt. Harve ma ka myt, ali ti kresore. Une jo, vala, une ne shkum tosh diamantin. Ajka, ti duesh mu arestu. Moro, une diamantin kum tosh mija shita e ka myt, une jo. Pse ti mu me më arestu? O, shuj ma, po ta ku zveshin, o budol, ja gjuj qenve me hongë. Jo, një qështë të është tajtë. Alright, come on, hurry! Ha, a i shala ju mysit e dyve. Galzoj qefin tani. I'll go this way. Alright. Jusuf, falma be. Unë e sta ku mirë të vlovin. Vlovit. Qura, pëse sa potut na ona, ajo, s'jom gjuna. Qa, o, Samir, kape! Ec, kape, kape, shkyjet, qikën! Shut up! Just go! Qile gojnë, pa të thonë. Jusuf, po ka bësh me lujt në esen, di shka ta mys. Kështë ka i këto nuk e di. Now get the hell out! Get out! Go! Ec, boj bëthën. Qa është në hinë mene? Ku jet ashtë ti? Ku je Vincent? Ah, Leo, çfar Leo, oh, dyftysh. How's it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. Ah, okay. I had no choice. I can't fucking believe this. I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My son, you're a dead man, you piece of shit. What about your son? Alex, shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! Shum ka po nervos djemi Yusufi. Edhe do me than shum une... Oh! Yusuf? Hmm. Pas ka me luftu... Edhe? Okej. Vala Yusuf ti me dek. Ku je be? Po së tu i po grafika ti. Can't let him get away. I wonder where that pig is hiding. There you are, you little shit! Çaku je. Një cop mut i vogël je Yusuf. Hajde Yusuf. Hajde o bot. Ullah valla. E rancan. Give up Leo. This one is well. Pse morone me Yusufit me luftu? Na shok. Oh. Na shok mirë na kon. Hi. I'm just getting started. You're gonna pay for this. Ku je be? O traktor, ku je? Ku je o cop i vogël i butit? You piece of shit. O! Shit, Leo. O traktor. I will take you. Ha, Samir ta bona! Oh, po! Hajde, hajde këtu! Be, mut be! Traktor! O, Yusuf, ku me ta shti kryt... Në sholje ku me ta shti. Majen men. Had enough? I
Trahtan! A ti se skoma kjer se Trahtina! Ku je? Ku je? A je rica ty? Ha, Samir, ha! Ku po dush me ikti, ku? Ku, kret kemi pagu, shka mi ki bo? Une tut moj, ty kishe vlog ku me t'bo? E ki mu bo vlog jem? Ha! Gjue armën, gjue, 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 gjue! Easy. See? It's down. Push it away! Push it away, Shebjan? Leo, don't do this. Shut up! On your knees! I said on your knees! Hajde. Qun kom, qun, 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 qun kom. Qun kom, as një zot. Oh! Oh! Kena me dek bashk, Jusuf. Ha, jo, mëre. Oh, shkoj, shkoj, Jusuf, dja rosa kjepën. S'kom pasje që shtu mu konfundi, dja, valla. Ku je, o trahtar? O, Jusuf, trahtari. Shok, ma të mirë së në akar. S'po dek, Jusuf, je. 700 shpirë da i kish. Oh! Ua, ku e mëra? Ha ha ha! Jo, dhe pak. Ti me dek, o Jusuf. Ska, me mu s'ki mu marr vesh, pse më ki trahtu? Mëre qenë. Oh! No, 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 no! Më shkoj arma, valla. Ajo, dura më shku arma, tash më marr. A, tash këna murej boksa. Si më burg. Sigur në burgë, në fillim, Jusuf. Këna murej boksa. Gjash mi e pas shenu. O, pjekin pancirat me luftu, me boksa, Jusuf. Hajde. O, ikma, o te ha ha, o, në borgë. Ik, ik, o to e pashku. Shka, shka, pëse në kitra të A, pëse... Shoja boks, shoja, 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 shoja. Theja ma kryt? Theja ma kryt? Bra! Qajo? A, pi kujtohet beba vogël. Pse m'ki të ratë tu? Ofa, da joki ku me jakë ku me kapi zubin, isha Allah veç m'arestonu n'fund. Kape m'shoj boks! Jo, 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 jo! Kape më rëmbro ju! Ma futi boks, valla, që kruja jem. Ave, Jusuf, sa kujtime t'i kena pos. Me grunteme. Pse s'po m'lloj, pse s'po m'mirëm veç, Jusuf? A m'falish? Po. Ani, pse da një po rëjem? Shoja boks, hajde, që o dorën? Theja hund! Kup! Qa ashtu? A, që këtu ongër, Jusuf e këtu drek, darkën, me grune vetë, të ja kap dorën, të thënë, o, sa dorën e mire, ki tombëlle pas ke dorën, Jusuf. O, ta u kësha dorën. Iba? Qa, dhe një pikë energjit kam i, Jusuf. Shkove. Gjosh! O, kime marok me shkel, Jusuf. O! O, shkoj kry! Qëre, që djali jem, qëre vetu, ah, kuku Jusuf. Ti djali ma të mabë, unë ma të vogë, sa halim, sa kumpuzat. Qëre djali jem, o budol, gjina. Asa kumpuz. Shkuat. Hajde. U thyr akurde. Hajde. A po mire me? Jo, ja ku me të mytë, ja s'kom ki të ratu, po të qenë. O, jek. Qe, kalashi, hajde. Hajde, që këta mari. Hajde, Leo. Gjash mi e të që! Oh my god. Oh! Oh! Oh, hajde, hajde Leo, hajde Leo, qu qu qu, Leo Caruso je ti, Leo Caruso ti je! Hajde! Ja kojta nukën! Hajde, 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 e mura, e mura, e mura. E mura arun, e mura. Ta futa kepën i suf. Hajde, shoj! Aim, aim, hajde. Hajde myte, myte Jusufin. Shkoj Jusufi, gjina Jusufi, gjalli mirë e konë, valla. Në zemëra. Shkoj Jusufi. A, Jusuf, shumë gjalli mirë e konë, valla. Ti mu me më tratu, bëtha jote me më tratu mu. A, nisa ki bëthën? Qe që ka Jusufi e ka bëthën? Shumë të vogël e ka. Ti me më tratu mu, s'ki shonca. Gjigi, shkoj Jusufi për dalat buta. Jusuf, po m'vje keq, a pse m'ki trahtu? Këqyre filmin, o ti, po se këqyre komentet. Gjynaj, kejt gjak e bona Jusufin.
7000. 7k gati. Hajde, hajde 7k. Rekordi u konë 6700 shikime. Yusuf, valla djali mirë e konë. Oh, mo be, po më dhimët, valla Yusuf. Po më dhimët që letrë ka shkujt, ha? A fotografi jo, a shka është kjo? Letrë. Me sigur gruz vet mi adhon letrën. Give. Qa, thash. Jepja letrën të Karoli. Me sigurin e ka shkujt në e mesajat i shka mi adhon Karolit. Ama. Ama letrën. Falendirë. Pse more gafi e myte Yusufin? Pse more e myte Yusufin? Su kundot me myt, valla. I rash pishman, ha? A mu i me qun spital? Mja hek plumin. Rip Cufi, shkoj! Shkoj, Yusufi. Ej, skena e lojes, lojen që kum lujt, loja ma e dhimshme u kon që kum lujt nëher. Sken ma dhimshme s'kum posas njëher. Lajmet e fundit në Kosovë daja e mbyt nipin në Prizren. Plus 18. Shikimet plus 18. Lutë. Gjigje. Yusuf, shkove Yusuf. Po se djojnë për mua. Që po shkojme të adhojnë letrën. Shkoj Yusufi. Sigur në filma turk. Hajta qëmë që po ndodhë djema tash. Më lini të gjallë. Sa i rrit. Qëre mjekra. Ta është përshkojmë i adhon letrën, me siguri. Ku me ditë masë në 10 vjetë ndështëta. Ku me ditë. 7k për një qime. Sa e unë konë 6900, a? Ka më konë mërana në aty në shpiri që përte. Së më mërme, a ki dekti, jo, Yusuf. Ta është po shkoj, mi a dhonë letrën. Më dhim të be, Yusuf. Më dhim të me të mytë, valla. Shumë djali mirë e konë. Aaaa, s'pi a jopi me dorë të eme, a? Bë majmon, bë traftar! Se mërë une, kom zemër më të mirë e kështë alën. Qe beba! Qe djali jo, Yusuf. Qësa u karit? Qësa u karit, Yusuf? Beba jëtë, unë e t'ku mytë. Po m'vje me kajt, Yusuf. Po m'vje me kajt, valla. Ma jem se ku me kajt. Ko ke bo paru, gafi. Valla po. Ha, që letra, Yusuf. Carol. Nalu? I just wanna say that I'm so sorry. Pi vje shumë keq. I'm sorry for the broken promises. Ja paska aty premtimet. Not being there when you needed me. Okay, si më konë me ty kërë kërë të kom të eshtë. I'm sorry for being the man you fell in love with. Po vje kërë që si omë me ty që këti e në që kërë në dashtime mu. Oh my god. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. Shafa? If you let me, I'll be the husband you once loved. And the father I know I can be. Tush. Yours forever. Vincent. Vincent. Kësar kukle po e fort. Qysh bërë se kuptova qëto? Të në letër ka po, disha tjetër këtë po shkrun. Si kur më konë gjallë njeri. DJ. Lingo, lingo! A këto e ka shkru kur u konë gjallë? Po, okej dhe? What the what? Okej dhe unë e përkutoj që kur u konë gjallë dhe ka shkru, ama... Po dhe, ta është ka deke, ka ta është ato fjallë mi a thonë, do shta kur u konë gjallë, do më thëmë e vazhdu. O, oh, fatis, që a ki hu, pej, shumë u konë e fort, ha? Që djoli jem? Alex! Yusuf! Hey, buddy. Ta ku më fut kibën. Hey. Trahtar. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Okay. Yeah, we're fine. Let's just get going. Are you okay? I kam, Yusuf. I am. Fine. I shala kërkush në ka njek. Qysh? Shala kërkush në ka njek, ej? Aaaa. Qe, qe ti Yusuf? A, no, po më dhimat, pasha zotin, a? Së këndu të me mytë, be? Ka...
Где? О, чилок, я! Фамилия. Игорь Мисов. Гадиту! Вот я зубы. Ча, фаш. Шот! Фаер! Эйм! Фаер! Эйм! Фаер! Але мо три хер, чач, машу нук джуин. Три хер екана детта. Покон. Че покон гледат в суф. Або димат. Чуш ма йо? Фаш земра и суфит прищ. А, ця у неї дашу ру. Ні, п'ятон, доя, бум, чичек, чичек, бум, бум, так. Тум, та, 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 бум, бум, пап. Рум, ту, пап, пап, бум, бум, пап. Та, гум, гуль, кепер. А, ти ж таш, ти там гуле. Патлінда, вес, камет. Таш, поліс, ми штим. Камет, патлінда. Ме, шукрієн. Вес, патлінда, ме, шукрієн. Шукрієн, яка чека темрин. Ти таш, гуле, Ani fantet urat pasur që është. Profesor e kena kry lojen. U kry pasha zotin. Bra. Jusuf, vala dhe olimire. Kom pas që me vazhdu jetën mu kon shok me ty, po... Më ki trahtu Jusuf, e trahtia s'falët. Trahtia s'falët, ta kon fut alti i kalash në bark. Ta shën gjallët Jusufi. Gigi. Pse bare ki dol? Kry. A ti, as dule ti ja? Jo, më rrët po vatë u kry. A, u kry, ja. Gigi. U kry loja djem. A keni naj palom? A keni naj palom? Doja, apo ja me... Qa shumë me se pëm kojt? Po mbëjnë kumë të në tokë. Apo lulla më në mo? Shka me lullë mo? U kry mo ke loja. Po as bë po lullë një ure live stream. Po po hajtë se qërim lullë tash. O si e s'ku e s'pëm. Me kon me i si e s'gu. O po lulla një ose një, hajde. Hajde, hajde, doj, pasha loj. Nubje, nubje i. Pasha loj me doj. Moru i kësu nubje. O, po da po për. O, pyt ta kry këtë live streamin ta kryse, duhet me kryse. Pi bëjmë këta si video, adin i shojnë tani si video. Gafi e vrojti Jusufin edhe to i lumë tërë për gjithë, mon. U doj, ajde për sës... Shkrya... Do të me përfundu këtë live stream. O, për ti, amë ajim si e zgo. Këqyrim tani, prit. Amë jo kompetetim, qështu? Po jo, jo, si e zgo me ty s'luj se shumë i top tje. A je i sigur? Fortnite që donë, kur t'ki qef. A je i sigur? I sigur t'jo me dhe s'ka shonë se me ma t'i kërkush këtë sigurien. Hajde edhe Ebi ku nga kënej. S'luj me nuba si Ebin. Që Ebi lunë Fortnite me neve. Jo për Fortnite, do nuk po du Fortnite. Ari si e zgoj. Po jo si e zgoj top tje. Doj Djema, sa i përket kësaj lojës A Way Out fundi ke që ky. Besoj që ju ka përqy ke një story the end ke story. Do me thonë e fundit ke shumë e dhimshme. Do me thonë ke sad end. Nuk ke fundi i lumtur, sikur që shënë në shumë filma, por kjo ke një fundi hidhur. Cilën nuk isha pas qef kur Jusufit me myt, edhe s'kisha pas qef me mdoll Jusufit trahtar mas pare, se tani kur më trahtone, unë e normal që ku me myt. Ta stravecin. Kjo që fajnderi shumë që ketë që tash, një përket loj, për na mas një 10 minuta, do më thonë dejsa të botë proces kjo, mas një 10 minuta dhe kena me i prap stream, do më thonë live kena me i. Si e zdo? Mas kësaj. Okay. Falënderit shumë. Falënderit për këtë like-at. Klikoni like kushte ka bëu like. Hajde tash sa like-a janë. Tash sa like-a janë. Tash sa like-a janë para se me tok pikë sa live streamit. Tash veç sa like-a. Veç tash, veç tash. Hajde kët, hajde kët, hajde kët. Jo, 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 ja ke fini bit. Foti ka bëu donate 2.29 cent, po thot Luis is going to chef in nipit. Qefit mi a fut kebën, veç tira me a bëj qefin. Qefit ta mirës pja bëj. 2100 like-a, ooo.
Hajde ti ima 3000 lajka, hajde ti ima 3000 lajka da pe startujem streamin e ri me, me jutim. CSGO. Hajde ma. Bona stoč CSGO. No. Doj pas bona. Hajde ma, mina mi bo 3000 lajka. Se 4500 shikime jo, 4500 viewers, oh my god, oh my god, oh my god. Vëtëm që ati mu ki dhim ta. A mu një 3000, kush, a unë e të kom dhim ty ati mu. Këm lëve mëjt, valla. Ja, ati më këllam mëjt. A këqyre, Vincent i shë mëjt le, a më pa shalon këqyre. A e ki po? Po. A ti e paske po, qysh, qysh, ovas të hum, ajo, fundje? Po da? E, mërë e kastra vetë. Ta një po thuj që kishe spetish, a? A, bëne, o këqyre. Ja. Këqyre, pa, o, që salim shën? Vincent kill Leo. Hajt ta këqyrim Vincent i qysh për mëjt le. Qa, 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 qa. Do më thonë, koka dhe skena e Jusufit, koka ku po mytë ka e mu. Po da, ma tim ki mytë mu. Prit ta këqyri? Ta që ju qoj edhe juve djemë në streame, po. Vesh ta sho qysh koka që kjo skena e jem, ta që si skenën tone tash? Skenën tonë. Po da, ti që më ki mytë mu. Prit ta këqyrim djemë që shumë ka mytë mu Jusufi? Që e Jusufi të mytë mu, s'kena kërë mytë ka mu Jusufi. Ta shosh ka përndodhë? Kja... Njejt është, ta këshyrim? Se onë se pas na po, Jusufi e pas ka po, pisi. Prej koj pital gjoke? Prej koj? Prej busë. Jo mëre. Po mëre. Të qërëm shka pi thot Leo? A kam i dhe nëj letera, nëj sena? Letera kam i dhe. Do më dhe në koka në dy skena, ku shkon për mytë ka që ati i djetë ka skena. O, të tof, ka dal me burë, më zbët fem, se modën e ta i ki. Ta desh. O, më zë më spam, uëpë, ka daj. O, shuj, o, Jusuf, shuj ta këshyri skenën. A, pe pështojka kuja, pe qojka. Si pas falon letër, u që? Gjit. Letra aftara dhe rëndësën, dikë mërë jesë. Në më thënë, unë e s'pasa pas kush farë letrë mi dhënë, a ti po mu. Fëllo ko me dhimshme, jam ja e jo tja. Hadoj? Qysh? A u konë me dhimshme e jo tja, jam ja. E jo tja? Që ku jeti? Ngrujës tu në 100% kom e në një shkër. A, erdhe, erdhe këtu, në shpi. Të e jo tja. Rip gafi. Dryni koka aty, s'ko ka në shpi? Po mre. Dryni qenë është daj! A, që ku koka? Që s'qenë është daj? Hej? Hi. Hi. Can I come in? Can I come sure. in? Sure. Hi. Hey, Alex. Tasha, Alex, that's in my way. That's Leah. Linda, we need to talk. Alex, why don't you go out and play some ball? Okay. You wanna play? Not right now, baby. We need to talk. Ja, dhe kjo nga skena atë njëmsh me i. Kjo nga skena kur më pas ka mytë Jusufi mu. A në faktu ne e kom mytë, do më thënë lojen ku e kena mytë, po kjo skena kur që se Jusufi mu më kish mytë. Se une se prej kësha këto më qitke prej lojës, sa pënen? Prej lojës më qitke.
Ben prej kësha këto bajire. Ta këqyrë të shëpë ndodhë kër i kalëzon që e kam jutë. Qa e pëse? E jo që me e dhimshme, apë? E me ma e dhimshme, kua, shuqyrë ty që t'pas në amit, Jusuf. Oh, që shpeqet jashtë. Oh, shit. Po, kon. Ko e sa dush, bë majmun. Ha, unë po në ty t'ku myt. Ta ku më fut kevën. Qa, Aleksi? Po, asan, kësha lyt Valorant, po s'kena njerë, hala. Jo më të umuru me mërë gjithë qysh. Ta këqen që po ndodh tash? Tash më vërë! Tash? Tash të puti. Që unë po finë shpi ta... Ti ju so vjetë që kjo më dohët, që jetë po anë shpi. Qëtu e ki shpijen t'i zëve? Përre? A jo po qaq... Tash me siguri ty as gruja dhe nuk tonë. Në të shtë? Po a mërë me si s'ka me të është gruja. A për lu mafia 3, qëfar është? As pa bon e kryt shnosh! Priti sof. As do t'i gjenat, as kur gjë. A, letra. What's this? It's my resignation from the Bureau. It's over, Carol. Ah. Please. Just give me one more chance. Shëmë sot? Jepa një shansë të fundit. I named her Julie. Julie? Julie pas ka emrin. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes too. Një pas ka sytë e tu. Që jësë uvisa romantik koka. I'm sorry. I know you are. You want to come in? Oh. You want to come in? I'd love to. Doi. Pitar se edhe një skenë, Koka. Po. Tash, gruaj jo, të më vorë. A, po që une? Gjolin të. Do të në të vorë jenë pas ka orë. Ja, që kjo skena Jusuf, shumë e dhimshme koka. Se muni, me më ka dasht kjo. A ty gruajate nuk të ka dasht. Gruajate së të ka dasht, ty ta ka fut kepen. Me në zitha, hajde mrena. Që Leo Caruso! O, 1972 ta koka viti lojës. Në loj viti 1972 koka konë. Bol gjatë vjetë pas dhe fjetë u dhe. Gigi. Alloj në gjenet. Ha? Alloj në gjenet. A dhe ty, Jusuf. Sa t'i gjenek. Përgjel. Një mirë në që në shto atë t'i kalin në pobja. Tash gruaja jote me ti veta gruaja i Jusufit pa të plot njerëz, nuk është e drejtë kjo. Po e normal se gruaja e Jusufit e ka pas burrin policë.
Agree I am. E ka pas burin hajn. Plus a vlovin e ki pas ma fi. U kryu sof. Jo aloha. Ja, s'ka. Aja fundi. Qta janë dy pjesë të fundit, do më thënë. Pjesa jem e pat loj, pjesa Jusufit e pat qëto në YouTube. Djema ta që vazhdojmë të lojvi tjetër. Djema, ju falenderoj te për shumë që jeni konë, do më thënë me neve, gjatë këtyre 1 orë 21 minuta për sonte dhe 4 orë tjera në dy live streamat kalume. Shumë ke loje te për e fort që si loje s'kum lujt asë njëherë. Qka që loj të mirë aksion, ka pas loj u konë, do më thënë, aksion romantik. U konë edhe pak sed, jo pak sed, po fundi u konë shumë i dhimshëm. Që që, falenderi shumë, ju dojna shumë, që jemi live streamin arshëm pas një 10 minuta besoj. Do më thënë në ora 10 fix, besoj që him live me njëherë. Ebë, për të presë në Discord. Shemi live streamin arshëm.